si të kujdeseni për duart tuaja gjatë ditëve të ftohta të dimrit, në dimër, erë, borshi dhe ditë të ftohta. Këto të gjitha ndikojnë negativisht në lëkur, por ndërsa pjesët e tjera të lëkurës tonë janë kryesisht të mbuluara, duart janë pothuajse gjithmonë të zbuluara. Ndaj, gjatë dimrit duhet të tregoheni veçanërisht të kujdesshëm nëse dëshironi të keni duar të bukura. Ja disa nga rregullat për kujdesin e duarve që duhet të ndiqni gjatë dimrit: krem dore dhe krem faktori SPF. Humbja e lagështirës së lëkurës është problemi më i madh, pasi edhe larja e zakonshme e duarve e than lëkurën me 25%. Dielli kontribuon në plakjen e lëkurës dhe shpesh është arsye që duart tuaja shpesh duken shumë më të vjetra nga sa jeni në të vërtetë. Mask dore. Mund të blini një mask dore ose ta bëni atë në shtëpi dhe është e rëndësishme ta përdorni të paktën një herë në javë. Nëse e bëni atë në shtëpi, përdorni kremra të trashë bazuar në dyllin e mjaltës dhe nuk do të gaboni. Dorezat. Duart duhet t'i ekspozojnë ajrit të ftohtë të dimrit sa më pak t'jetë mundur, kështu që dorezat janë të nevojshme për mbrojtje.